Armando Broja ka luajtur për herë të parë si titullar në Premier League me fanellën e Burnleyt, një aktivizim ndoshta i papritur për shumë tifoz, por disi i paralajmëruar nga trajneri Scott Parker. Vetëm pak ditë më parë, Parker foli sërish për aftësitë e Armando Brojës, duke i quajtur si një sulmues të kalibrit të lartë, një vlerësim që nuk korrespondonte me minutat që Parker i ka besuar Brojës në fushën e lojës, pasi shqiptari po aktivizoi vetëm nga 10 minuta në çdo ndeshje. Pas disa humbjeve radhazi të Burnley, trajneri Scott Parker u shpreh se kundër Newcastle do të bëjë befasia dhe ajo ndeshje do të fitojë ose barazojë nga Burnley. Një ndeshje në transfert ndaj një Newcastle të pathyeshëm në shtëpi ishte sigurisht një bast i madh. Parker paralajmëroi një surprizë dhe bëhet fjalë për sulmin, atje ku aktivizua Bruno Larsen dhe Armando Broja si surprizat e mëdha. Armando Broja zhvilloi një ndeshje shumë të mirë, ai sa lueti për 84 minuta në fushën e blertë. Madje në momentin kur Broja doli, Parker nisi që ta duartrokiste që pa dalë mirë nga fusha. Më pas kur Armando e kaloi vijën kufizuese, trajneri ka përqafuar duke i dhënë disa fjalë inkurajuese dhe vlerësuese për gjithë ndeshjen e bërë. Sulmuesi ishte ende i pakënaqur me veten pasi nuk shënoi. Megjithatë, për shkak të asaj performance, Parker nuk i kurseu të gjitha lëvdatat për të, duke ja thënë në sy përpara kamerave, duke i dhënë edhe një dozë morale shumë të madhe. Sa i përket ndeshjes së bërë, në pjesën e dytë, Armando Broja ngriti performancën në mënyrë shumë të dukshme. Pjesa e parë u mbyll në shifra 2-0 dhe me një karton të kuq të Burnleyt. Kështu Broja bëri një repart të sulmit i vetëm pas një shok të skuadrës dhe mes shumë lojtarëve kundërshtar. Sa herë që shqiptari prekte topin, rrethoi nga të paktën 3 apo 4 lojtarë të Newcastle. Në shumë raste, shqiptari arriti që të fitonte duelet duke marrë një rëvënie anësore apo duke fituar një faull i vetëm mes 4 lojtarëve kundërshtar, pa pasur asnjë shok të ekipit në hapësirë për shkak të penalizimit me karton të kuq dhe forcës së Newcastle, veçanërisht në shtëpinë e saj. Kjo ishte edhe arsye sepse Parker nuk i kurceu duartrokitje dhe fjalët motivuese për Armando Brojen. Nëse te Shqipëria ka pasur performanca me ulje ngritje, performancat e ditës e Burnley nuk ka qenë asnjëherë të mira, por prova e sotme mund të quhet e kaluar për shqiptarin që nëse vazhdon kështu, do të marrë shumë shpejt fanellën e titullarit e Burnley. Komentet shumë të mira ishin edhe në rrjetin social Twitter, ku tifozët kanë filluar të kuptojnë sepse Burnley investoi kaq shumë te ky sulmues, që më herët, ashtu siç tifozët thonë edhe me sarkazmos, ka qenë një lojtar për Ligu 1 të Anglisë, ndërsa tani po tregon të gjithë nivelin e tij të Premier Ligës. Broja ka filluar të nxehet dhe është gati për të treguar të gjitha aftësitë e tij. E rëndësishme është që të jetë gati për Shqipërinë në muajin mars.